Udhëtoni në Shqipëri nga Tirana në Apoloni duke kaluar në Përberat dhe Vlorë. Është ky titulli i shkrimit që gazeta prestigjioze italiane Il Sole 24 Ore i ka kushtuar Shqipërisë, i përshkruar si një vend me 300 ditë me diell. Shqipëria konsiderohet një destinacion tërheqës në të gjitha stinat. Në artikull përshkruan disa nga qytetet më të rëndësishme të vendit, duke nisur nga kryeqyteti për të vijuar me Beratin, Vlorën, Apollonin. Ajo që perceptohet sot është një dëshirë e madhe për të promovuar bukurinë dhe vlerat kombëtare përmes turizmit, para së gjithash mikpritjen dhe bujarinë, citohet në shkrim. Duke nisur nga Tirana, kryeqyteti përshkruhet si një vend që të ofron zona të gjelbra, pastërti, paharruar dhe gjallërinë e banorëve të ulur në përbare. Bunkar 2 Pallati i Mbretit cilësohen si dy destinacione që duhen vizituar patjetër në kryeqytet, destinacione që ruajnë të gjallë historinë. Pas Tiranës, Il Sole 24 Ore ndalet në Berat, në të djathtë dhe të majtë të lumit Osum, që e kalon atë pingul, shikimi humbet në 1000 dritaret që pasqyrojnë dy rrethet e Goricës dhe Mangalemit, të lidhur me një ujë që mund të kalojë në këmbë. Për timurave të Kalas, qëndrojnë malet shqiptare që ende kanë maja të mbuluara me bor në fund të marsit. Destinacioni i fundit i reportazhit është Vlora dhe Apollonia, ku nuk mungojnë përshkrimet origjinale të natyrës dhe të banorëve. Rrugët nuk janë ende krenaria e Shqipërisë, por kjo lejon nëse nuk nxitoni të vëzhgoni dhe të kapni shumë detaje. Shumë njerëz në anën e rrugës, ndoshta duke pritur për një autobus ose një udhëtim, çifte të moshuar, të veshur me rrupa festive ose familje të vogla që përshëndesin një anëtar duke u larguar me një valixhe. Nuk është e pazakontë që të vinë karrocat e tërhequr nga gomerët dhe barinjt me kopinë e tyre të vogël të deleve dhe dhive. Valona ose Vlora, porti i Shqipërisë është absolutisht kryeqyteti i bregdetit shqiptar të jugut.